Fusion. Zyrtari Larti Bodeis Fatmir Besimi edhe njerë është gjaruar lidhur me reagimin e tij botuar në media, por edhe ndaj shkrimit të akademikut Abdylmenav Bexheti, ku ai kritikon politikat ekonomike të partisë Ali Ahmetit. Në një postim në rrjetin social Facebook, Besimi ka thënë se ishte përgjegjësi morale dhe profesionale para publikut dhe sidomos votuesve të Bodeis, të cilët mbështetën fuqimisht platformën partiake që të përgjigjet profesionalisht me argumente dhe fakte. Bodei dhe unë personalisht gjithmonë kemi qenë dhe vazhdojmë të jemi të hapur për bashkëpunim dhe përmendim ndryshe që mbështetet në argumente. Vazhdimi replikave dhe debateve që bazohen etiketime personale është në kundërshtim me natyrën time të komunikimit dhe me frymën për bashkëpunim që promovon BDI. Për realizimin e qëllimeve tona madhore më shumë se kur kemi nevojë të jemi bashkë, shkruan në profilin e tij Besimi. Por ne janë të pavërteta notore dhe tendencioze konstatime që platforma e BDI është shkopjimi ndonjë platforme tjetër, duke aluduar në ATV më ose cila dihet që doli një javë pas prezantimit të platformës së BDI. Vlerëson Besimi në opinionin e botuar gjë në Zhurnal. Na gëzon fakti që zoti Bexheti ka lexuar platformën e BDI, por shprehim keqardhje që edhe pse është konsultuar paraprakisht disa nga ana jon, nuk gjetëm kontributin e tij në fazë të përgatitjes së platformës. Do vjojmë te zyrtari i lartë i integristëve Besimi. Shkrimi i publikuar tre javë më parë për vlerësimet e ofertave ekonomike pas ka katazuar goxha përpiluesit e platformës ekonomike të BDI-s. Por çudi, kjo s'ka ndodhur më parë, edhe pse unë shkruaj për këtë ofertë të besueshme që prej ditës kur janë etabluar në pushtet dhe prej atëherë edhe vetë doktor Besimi si pjesë e pushtetit, ishte replika e akademikut Abdylmenav Bexheti. Ministria për punë të brendshme sot doli me të dhëna zyrtare për vrasjen e gjeshme në Gjorçë Petrov të Shkupit. Ministja Gordana Jankulloska ka theksuar se vrasja si ka paraprirë tentimi për vjedhje biçiklete nga obori të vdekurit Angel. Diku pas orës 17 personi që ka tentuar të vjedh biçikletën është vërejtur nga ana e viktimës, por nuk ka arritur që të bëjë të njëjtën. Angel me prindrin e tij me automobilin Peugeot janë nisur pas të dyshuarit dhe e kanë vërejtur në parkingun e spitalit për sy, me çka kanë parkuruar veturën dhe janë nisur ka rruga e këmbësorëve që gjendet para urës. Kështu fillon ngrindja verbale dhe dyshuari në një moment kanë nxjerrë një sen të mprejt si pas gjasave thik dhe ka therur Angelin në pjesën e gjajtë të krahërorit dhe ka ikur. Babai ka kapur të birin dhe është nisur ka spitali i syve që të kërkojë ndihmë, por Angeli është nënshtruar plagëve të marra, ka theksuar ministri Jankulloska. Nga obori është marrë edhe biçikleta të cilën i dyshuari ka tentuar ta vjedhë, ndërsa pas arrestimit të dyshuarit në afërsi të vendngjarjes prej tij janë marrë dhe gjurmë gishta shteska në vizuar Jankulloska. Ai ka theksuar dhe se gjë në Gjorçë Petrov kur është prishur rendi publik janë dëmtuar vetura dhe objekte, ndërsa janë arrestuar 18 persona prej të cilave 5 të mitur dhe të tjerët prej moshës 18 deri në moshën 36 vjeçare. Ministria e Punëve të Brendshme ka informuar sot se janë arrestuar 18 persona në ndryshim se kanë shkaktuar trazira dhe dëme materiale gjatë protestave të gjeshme në lagjen e Gjorçë Petrovit. Pesë nga të arrestuarit janë persona të mitur, madje edhe zyrtarisht njoftuan se është arrestuar i dyshuari për vrasjen e gjeshme. Pra bëhet fjalë për një person 19 vjeçar i cili është i njohur për policinë për vepra të kryera penale. Në konferencën e sotme të MPP-s u tha se vrasja është kryer me thik, por e cila ende nuk është zgjetur. Ministria e Punëve të Brendshme madje edhe zyrtarisht informon se incidenti ndodhi pas që i dyshuari ka hyrë në shtëpinë e të vrarit Angel dhe i ka marrë biçikletën. Nga MPP paralajmërojnë se kanë dhënë të dhëna që ekziston rreziku edhe për një protestë mbrëmjen e sotme në Gjorçë Petrov. Këshilli dhe kryetari i komunës së Gjorçë Petrovit shprehen keqardhje për vrasjen e gjaloshit në afërsitë të Spitalit Evropian të Syve, por edhe brengosje për tensionet e krijuara. Nga komuna e Gjorçë Petrovit u bën thirrje institucioneve kompetente të Republikës së Maqedonisë, veçanërisht Ministrisë së Punëve të Brendshme, që t'i ndërmarrin të gjithë masat e domosdoshme për kthimin e qetësisë dhe sigurisë, si dhe mbrojtjen e jetës dhe pronarëve të qytetarëve. Këshilli dhe kryetari i komunës së Gjorçë Petrovit ushqyrton gjendjen e sigurisë komunës së ndodhur pas vrasjes së kryer të një banori të komunës së Gjorçë Petrovit, me tëra shprehen keqardhje për jetën e humbur të riut, por edhe prengosje për tensionet e krijuara. Gjatë huliganizmit të Maqedonasve në lagjen Gjorçë Petrov të Shkupit, pos dëmëve të shkaktuara në lokalet e shqiptarve dhe muslimanve, janë rrahur keq edhe 3 shqiptarë që janë gjetur apo kanë kaluar rastësisht në këtë lagje. Policia nuk ka njoftuar akoma për të rrahurit mbrëmë në këtë lagje, bëjnë të ditur mediat shqipe. Lagja Gjorçë Petrov e banuar me shumicë maqedonase shërben si kalim tranzit për fshart të komunës së Sarajit, por edhe qytetarëve të Tetovës Gostivarit. Në këtë lagje ka një pakicë shqiptare që jetojnë aty, po ashtu të paktën janë dhe lokalet shqiptare që mbrëmja është shkatruar ose djegur tërësisht.
Socialdemokratët nuk mendojnë për dorëheqje në kuvend shkruan Dnevnik duke u bazuar në informata zyrtare nga Bihaçka. Aty ende nuk mendojnë për dorëheqje nga ana e deputetëve të zgjedhur nga koalicioni LSDM si mënyrë kushtetuese më e lehtë të ndërpresin mandatet për deputetët nëse nuk i duan, domethënë të mbajnë qëndrim se nuk pranojnë rezultatet zgjedhore të 27 prillit. Për atë është e mjaftueshme që kanë dhënë deklarata për mospranimin e mandatit si dhe padije dorëzuar. Çka do të ndodhë më të qenë me LSDM nuk tregojnë shkruan Dnevnik. Deklarata për mospranimin e mandateve nga ana e kandidatëve për deputet nga radhët të opozitës në pajtueshmëri me ligjin, më janë dorëzuar edhe në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë dhe në KSZ, po kalon afati prej 7 ditëve kur gjykata administrative duhet të deklarojë për kërkesën për deklarim të masës së përkohshme për anulim të pasojave juridike nga verifikimi me forcë i mandateve. Pas vendimit të gjykatës administrative do të kumtojnë hapat tonë të arshëm, thonë LSDM. Rreshtje të mëdha që ka pluhur Republikën e Serbisë dhe Bosnjë Hercegovinë në periudhën e kaluar që sollën deri në vërhime nga lumej dashrëtit e tyre, plasjet e disa dikave kanë shkaktuar shumë pasoje në infrastrukturë, tokat bujqësore dhe shtëpitë banorëve ndaj disa rajoneve të shtetit. Kryeqi i Kuqi i Maqedonisë menjëherë pas katastrofës që ka kapluar pjesë të Serbisë dhe Bosnjës ka bërë kontakte me të dy shoqatat nacionale të Kryeqit të Kuq në ambasadat e dy shteteve në Republikën e Maqedonisë dhe në pajtueshmëri me resurset materiale dhe njerëzore, ka ofruar ndihmë në ekipe dhe pajisje për shpëtim barka, ekipe për shpëtim për vlerësim të nevojave humanitare të popullatës dhe stacion për pastrim të ujit. Kryeqi i Kuq i Republikës së Maqedonisë prej datës së djeshme nga depoja në Momin Potok ka dërguar konvojin e parë të ndihmave humanitare me 5 kamion rreth 100 tonelata në vlerë prej 2.675.950 denar ose 43.511 euro për popullatën që ia përfshin nga vërhimet në Serbi. Aktiviteti i përgjithshëm është në koordinim me Kryeqin e Kuq të Serbisë dhe me pjesëmarrje të ambasadës së Serbisë në Republikën e Maqedonisë. Sot madje nga depoja janë nisur 4 kamion ndihmë rreth 80 tonelata në vlerë prej 1.503.443 ose 24.446 euro për popullatën në Bosnjë. Kuvendi i Republikës së Maqedonisë verifikoi mandatet e deputetëve të LSDM sipas kushtetutës. Këtë theksoi kryetari i KSZ-s nga radhë të LSDM-s Aleksandar Novakovski mysafir në emisionin e televizionit 24 Lajme. Novakovski theksoi se verifikimi i mandateve është bërë në bazë të raportit final të Komisionit Shtetëror Zgjedhor. Më në fund raporti i KSZ-s është dorëzuar deri tek Parlamenti dhe kanë diskutuar në seancë dhe është pikë në rendite. Mandatet janë verifikuar në bazë të raportit përfundimtar të KSZ-s. Komisioni verifikues në momentin kur ka propozuar që të verifikohen mandatet është paraqarë në ligj për derisa ka dyshime rreth ndonjë mandati të caktuar, mund të kërkohet mendim nga KSZ dhe vetaj. Novakovski gjatë kohës sa ishte mysafir në televizion foli edhe për atë se pse tani nuk japin dorëheqje. Ne kemi sistem ku mandati kthehet në KSZ, tek ne kthehet në parlament. Ky term mospranimi i mandatit është term shumë i rrallë. Ka vende ku nuk mund të kthehet mandati. Në legjislacionin ton ai term nuk ekziston dhe rreptësisht është paraqarë. Për atë ne konsideroj as për precedent është paraqarë se sa duhet të jepet dorëheqje. Tek ne ka qenë çrregulloze me çka dorëheqja duhet personalisht edhe në seancë të jap deputeti, shpjegoi kryetari i KSZ-s. LSDM deri tek Prokuroria Publike sot ka dorëzuar edhe një prof për si çdo zëdhënësi i partisë Petre Shilogov shiqen korruptive skandaloze të Makedonska Banka, në të cilën drejt për drejtë është involvuar Nikola Krueski. Kjo është rezultat nga ekspertiza audioincizimit të bërë në Beograd nga një ekspert gjyqësor nga fusha e teknologjisë informative. Ne nuk kemi dilema, por të ndihmojmë prokurorit Zvorlevski që dha ai të mos ketë dilema. Zëri është i Nikola Krueski Dubrevski ka bërë marrëveshjen për rishfetin për 1.5 milion eurove për shiqen e Makedonska Banka. Krueski ka bërë marrëveshjen edhe për 900 mijë euro të marra në këtë aspekt. Të thata. Personalisht ai Nikola Krueski, i cili dje mori mandatin që të formojë edhe një qeveri, është involvuar në korrupsion dhe krim. Shpresojmë që kjo ekspertizë nga institucionet relevante do t'i aleksojë punën prokurorit publik Zvorlevski, ka thënë Shilogov. LSDM ka porositur prokurorin siç thotë Shilogov, merr rrok nga populli, ka për detyrë të mos jetë në ndikimin e atij që e vendos në atë post, por të veprojë në interes të qytetarëve të Republikës së Maqedonisë. Ja konfirmimi, prokuror ju duhet të veproni të ndërpritni heshtjen dhe të hapni rastin për Nikola Krueskin, ka shtuar Shilogov. Zhurma që ka krijuar para shpërbërjes së kuvendit të Kosovës rreth vendeve të rezervuara për përfaqësuesit të komunitetit Pakic pritet që të rikthehet sërish në këtë kohë zgjedhore. Kjo për faktin se brenda institucioneve të nivelit qendror ka mos pajtime në interpretimin e nocionit vendet të garantuara. Një zyrtar i lartë institucional ka bërë të ditur për tribunën se derisa një pal konsideron se komuniteti Pakic pas këtyre zgjedhjeve do të ketë fiks 20 ulse në kuvend, pala tjetër ka bindje se ky komunitet mund të marrë mandat më shumë se kaq nëse pjesëmarrja e qytetarëve minoritarë është e madhe.
E vërteta është se dispozita e cila përcakton çështjen e ulësve të garantuara tash ka filluar të interpretohet me dy kuptime. Kjo gjë të sjellë të lashë në ditët në vim pasi pjesëtarët e komunitetit serb, të cilët tashmë kanë filluar të mobilizohen për zgjidhje, do të insistojnë të marrin më shumë se 10 ulse, kanë thënë ky zyrtar. Si njësi procesi të dialogut për zgjidhjen përfundimtare të statusit të Kosovës, ai ka shprehur bindje se paku i aktivistarit ka bërë një diskriminim pozitiv për komunitetet pakic.